informacione është vinë për këtë protest, çfarë mobilizimi ka? Protesta është organizuar nga shoqëria civile dhe pritet të ketë një pjesëmarrje të qytetarëve nga komunikimet që kanë pasur me qytetarët nga Vox Pop, që News 24 ka arritur të marrë nga qytetarët mendime të ndryshme. Pritet që të ketë një pjesëmarrje të qytetarëve pasi kjo ngjarje e rënd ka tronditur opinionin publik dhe shumë qytetarë shprehen të indignuar dhe të pikëlluar me ngjarjen e rënd pasi kërkojnë një reagim më të ashpër shtetëror ndaj kërkojnë që shteti të marrë masa ndaj efektive të tillë komisarëve të tillë që në jashtë shërbimit të punës çarkullojnë me armën e shërbimit, madje kryen edhe manovra të rrezikshme duke rrezikuar sigurinë e jetës së qytetarëve, siç ndodhi 2 ditë më parë ku një efektiv policie duke kryer manovra të rrezikshme në bregun e Dedit me vetëdije e përplasi për vdekje vogëlushën 7-vjeçare Jonada Avdiaj. Ka arritur të marrësh disa intervista, disa vox pop nga qytetarët, siç e përmendë Igli, por çfarë thon, çfarë shprehin dhe çfarë pretendimi kanë? Si e cilësojnë këtë ngjarje dhe ku e vënë gishtin? Qytetarët shprehen mjaft të indignuar me reagimin e policisë së shtetit dhe e strukturave përkatëse për ngjarjen në fjalë, pasi kërkojnë dëshkime më të ashpra, kërkojnë që të jepen dëshkime dhe dënimi më i ashpër për komisarin e policisë i cili përplasi për vdekje vogëlushën 7-vjeçare. Reagimi i qytetarëve ka qenë i madh dhe shumë, qytetarët shprehen mjaft të mërzitur dhe të tronditur për ngjarjen, madje ka pasur nga ato qytetarë të cilët më parë nuk e njihnin familjen Avdiaj dhe pas sa ngjarje tepër të rënd kanë shkuar dhe kanë vizituar familjen e tyre për të shprehur ngushëllimet e tyre të sinqerta. Pritet që në orën 19:00 në protestën përballë Ministrisë së Brendshme të ketë një pjesëmarrje masive të qytetarëve, pasi kjo është një protestë, është një reagim qytetar ndaj ngjarjeve tepër të rënd dhe nuk ka lidhje me politikën. Dhe vetë kryeministri Berisha i tha që PD dhe Berisha do të jenë të pranishëm në protestë si qytetar dhe jo si parti politike. Po, Igli, duke mbetur këtu, pra, nga jo çka po thua, duket se nuk është pranuar vetëm zinxhiri i shkarkimeve që ka marrë si mas drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, por nga qytetarët priten edhe që të ketë tjera masa, apo edhe dorëheqje nga vetë strukturat më të larta, nga vetë zyrtarët më të lartë shtetit, apo jo. Të paktën kështu pretendohet ne kemi dëgjuar jo vetëm intervistat në Tiranë, por edhe në Bregde që kanë qenë të tilla. Është kështu? Po, më njëherë pas ngjarjes, edhe pse drejtori i përgjithshëm i policisë reagoi më njëherë dhe shkarkoi të tërë zinxhirin drejtues të drejtorisë së kufirit të Vlorës, që nga drejtori deri tek inspektori, me i thjesht madje të nesër ndoli edhe vetë në terren duke inspektuar zonën e Bregdetit për lëvizjen e motoskafeve. Prapë reagimi i qytetarëve është i ashpër dhe qytetarët kërkojnë masa akoma më të rrepta, madje kërkojnë një dëshkim shembullor për efektivin e policisë Arjan Tase, i cili goditje dhe përplasje për vdekje vogëlushën e vogël 7-vjeçare, që qytetarët të shumtë janë shprehur të irrituar me ngjarjet dhe kërkojnë një reagim ende më të rëndë shtetëror dhe të merren masa të rrepta që këto ngjarje të mos përsëriten më, madje kërkojnë që ndërhyjni për efektivën e policisë Arjan Tase të jetë shembullor, pasi deri më tani agjencia e mbikëqyrjes policore ka referuar në prokurori akuzën vrasje nga pakujdesia. Kjo është vepra penale për të cilën po hetohet efektivi policisë Arjan Tase, vrasje nga pakujdesia, por burime më bën me dije se prokuroria e Vlorës do kërkoj në tjetër vepër penale ajo të vrasjes me dashje për efektivën e policisë, pasi prokurore po sheh dhe po heton që të ndryshoj veprën penale që efektivi Arjan Tase të hetohet për vrasje me dashje dhe jo për vrasje nga pakujdesia, pasi ka dëshmi dhe shumë dëshmitarë okular të ngjarjes në plazhin e Potamit kanë deklaruar dhe kanë dhënë dëshmi në polici dhe në prokurori që autori i krimit Arjan Tase ka kryer manovra duke qenë i vetëdijshëm, madje ka kryer manovra duke rrotulluar skafin dhe skafi nga burimet që kam arritur të marr nga grupi hetimor më bën me dije nuk ka pasur asnjë defekt. Skafi nuk ka pasur defekt, ndërsa efektive Arjan Tase ka kryer manovra rrotulluese në bregun e Dedit kur nuk lejohet që motoskafi jo vetëm të kryer manovra, por nuk lejohet të qëndrojë fare në breg të Dedit. Duhet një distancë rreth 300 metra larg bregut të Dedit. Madje, po atë ditë shumë pushues dhe qytetarë kanë shprehur shqetësime në polici që shumë skafe po qarkullonin pranë bregut të Dedit, madje dhe skafi i efektivit Arjan Tase, i cili tani është efektiv pasi u përjashtuar përfundimisht nga policia e shtetit nga drejtori i përgjithshëm të policisë së shtetit Gledis Nano. Igli, falenderoj për gjithë raportimin e drejtë për drejtë. Ishim në një tjetër lidhje drejtë për drejtë.